Përshëndetje, mirë se vini si çdo ditë në shtëpinë tonë. Jemi këtu për të kujdesur për mirëqenien tuaj. Dhe kur bëhet fjalë për kujdesin e shëndetit sidomos, këtu përfshijm edhe atë çfarë ne përveç se ham edhe pim. Dhe këtu bëhet fjalë për ujin. Një ujë i cili kur vjen në rubinet të tan nuk është për të thënë vërtetën edhe aq i pastër, kjo për shumë arsye. Por me zgjidhjet e reja teknologjike që kanë ardhur së fundi, ne mund t'i japim një herë përgjithmonë zgjidhje kësaj teme. Jam jemi... e sigurt se keni kuptuar se për çfarë bëhet fjalë. Jemi me Marion Abazin, administrator nga organizata ndërkombëtare e shëndetësisë Camelot. Përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Kënaqësi që dhe sot jemi ne. Se Flori do ta nisë gjithmonë emisionin me eksperimente dhe është gati të bëjë eksperimentin e parë. Nëse unë do ta pija këtë, sigurisht që nuk do ndihesha mirë. Por ama, duke përdorur këtë termus, i cili është njëkohësisht edhe filtër, dhe vjen nga Camelot, një filtër shumë i fortë është ai, sipas informacioneve që na ka dhënë Marioni her pas here në shtëpinë tonë. Sigarna një gjithë gurë, gjithë mbetje. Është filtri. Të lutem do të shtosh edhe pak ujë. Edhe pak ujë, po, sepse sigurisht që ky është filtri më i mirë që edhe në kohë të rrezikut të madh, do të heq. Mund të filtroj edhe ujin më të pistë të mundshëm. Tani unë këtë mund ta pi dhe mund ta pi dhe mund të ndihem mirë, ë? Përvojë dhe më thuaj. Hajt na ruaj zot. Jo, mbaj shishën poshtë, mbaj shishën. Ah, vetëm okay, po vetëm me fytyrë. Shi, shi. Po, sepse filtri shkon deri poshtë. Të bëf të mirë. Është i filtruar, është i pastër tani. Jam duke pirë, ë? Është super. Ky është rrisia më e çuditshme që un kam parë, kështu që ju komplimentoj. Ndjeve? Vërtet? Pastërtin, me që Flori e nisi me këtë produkt, e shpjegojmë pak se çfarë është Marion për të ndalur më pas tek cilësia e ujit edhe tek historiku i kompanisë Camelot. Atëre, kjo është shisha filter. Po. Është zgjidhja për sa i përket pra pasi neve kemi dalë nga familja, nga ambienti ku ne jetojmë, që të kemi një ujë të pastër dhe jashtë ambientit ku ne jetojmë, sepse kemi thënë kemi sistemin për pastrimin e ujit që duhet na duhet ta kemi në familje për të pirë, për të gatuar, për sasi të konsiderueshme, pra që të mbulojë të gjithë nevojat e familjes, por ama kur dalim jashtë shtëpisë shumë nga klientat tan na thonë nuk mund që të fus një pikë ujë në gojë sepse dua me zor pres që të shkojnë shtëpi dhe të pi ujë pra për garanci që ofron ky sistem. Dhe sidomos ata që kanë fëmijë. Po, sigurisht. Mund ta marrin me vete në çerdhe, në kopësht. Pra është një produkt shumë i mirë, interesant dhe garanton 100% cilësinë e ujit. Pra garanton një ujë të pastër, një ujë të shëndetshëm dhe e pastron atë nga të gjithë ndotësit, si nga ana e kimikateve ashtu edhe nga ana e bakterieve. Bukur shumë. Unë mendoj që të ndalim një herë si fillim anëza tek historiku, duke qenë se do të kemi shumë kohë për të ndaluar tek secili prej produkteve më parë. Ndjekim historikun e Camelot dhe rikthehemi sërish në studio për të folur me detaje për të gjitha këto produkte që Marioni sot është i gatshëm për të na për t'na treguar. 70% e trupit të njerëzit përbëhet nga uji. Njeriu humbet 2 litra ujë çdo ditë, që duhet i zvendësoj ato në një ujë të pastër dhe të shëndetshëm. Ujë qesmës, por edhe i ambalazhuar, duke i konsumuar për një kohë të gjatë, krijojnë probleme të mëdha në shëndetin tonë. Përmbajnë një koktejl helmer si fibra amianti, klor, pesticide, plumb, plastifikues dhe shumë të tjera jashtëzakonisht rrezikshme. Një familje ka nevojë për ujë të pastër dhe të shëndetshëm për të pirë, për të gatuar dhe larsh plar fruta perimet. Organizata ndërkombëtare e shëndetit Camelot me një eksperiencë prej 8 vitesh në tregun shqiptar dhe mbi 80 vite në SBA, që merret kryesisht me studimin mbi cilësinë e ujit, ka zgjedhjen e sigurt për problemin tuaj. Kjo nëpërmjet sistemit më të mirë amerikan për pastrimin e ujit Imperial Plus, që është i domosdoshëm për çdo shtëpi që të keni ujë të pastër, të shëndetshëm dhe të sigurt për të konsumuar, gatuar dhe larë perimet dhe frutat. Sekreti i sistemit Imperial Plus që e bën të veçantë nga sistemet e tjera të tregut është sepse është i ndërtuar me teknologjinë e vetme dhe të fundit Ultibor dhe N66 me 13 stade filtrimi dhe me një saktësi filtrimi prej 0.1 mikron dhe me cilësin më të shtrenjtë të karbonit aktiv farmaceutik. Imperial Plus e çdo lloj kimikati të dëmshëm dhe mikroorganizmat patogjene, duke lejuar të kalojnë të gjitha kriprat minerale të nevojshme për trupin e njeriut. Sistemi është ndërtuar nga inoksi i paoksidueshëm me një garanci të përjetshme. Duke pasur këtë lloj sistemi në shtëpi, uji juaj do të jetë i pastër dhe i sigurt për ju dhe familjen tuaj. Camelot ofron gjithashtu një sër ofertash promocionale për gjithë ju që doni ta keni atë në shtëpi.
Testet e realizuara nga Camelot dhe certifikatat që ato përmbajnë janë garancia e vetme që ju duhet i drejtoheni këtij produkti. Së bashku me Marionin, ne do të shpjegojmë në këtë moment të cilësinë e ujit së që vjen në qesma tona edhe më pas pse është i rëndësishëm që ne të përdorim filtr uji e veçanërisht Camelot. E kemi dëgjuar shumë kohë të fundit nga të gjithë specialistët në fakt Camelot. Sugjerojnë që ta përdorim në shtëpi, por flasim pak për cilësinë e ujit. Si është uji që vjen në qesma tona? Atëherë uji që vjen në qesma tona, sigurisht që duhet të shohim një nga këta dy filtra të përdorur që të shikojmë pra cilësinë e ujit. Këtu shikohet më qartë ndocit që ka sjell uji në qesmat tona. Pra këto janë dy filtra të përdorur në dy familje të ndryshme, që nënkuptojmë në dy rrjete të ndryshme. Dhe shikojmë që edhe ndocit janë të ndryshëm, ama pa ndotës nuk ka kaluar asnjëri prej filtrave. Sepse nëse do të shikojmë pra një filtr të papërdorur, shikojmë shumë mirë ndryshimin dhe diferencën, pra se çfarë ka mbajtur ky filtr. Është mërshme. Ai është bërë i zi, domethënë sigurisht kanë ardhur ujërat e zeza kanë ardhur në robinetin e ujit të pishëm. Për sa i përket ndotësve, domethënë kemi thënë herë tjera që janë rreth 80,000 lloj kimikatësh. Pra unë meqense u bë 7 vjet, po thuaj se i mbyllim këto ditë, që janë përfaqësuesi i Camelotit dhe e di shumë mirë që numri rritet çdo 2000. Pra para 5 vitesh ka qenë diku 70,000 lloj kimikatësh brenda në ujë, ndërkohë sot kemi 80,000 lloj kimikatësh. Pra imagjinoni se sa ndodh prej ndotjes globale, le të themi, domethënë. Kjo ndodh sepse çdo kimikat në bashkim me një kimikat tjetër është pra lindin, po lindin kimikate tjera dhe për më tepër ka të bëj edhe me shpikjet që kemi folur më parë në misionet e tjera që shpikjet nuk ndalojnë, nuk kanë sosur, pra ato vazhdojnë dhe vazhdojnë dhe nxjerrin produkte. Shpeshherë jemi vetë ne që e ndosim ujin e pishëm edhe natyrën. Përqindje më të madhe të ndotjes e kemi ne, e kemi të faturuar mbi shpatulla ne, pra njeriu. Me këto shpiket që kemi, pra që kemi krijuar deri më sot, të gjitha këto na janë kthyer sepse ligjet e natyrës nuk janë si ato të kushtetutës. Është karma. Ajo është po, ajo të kthehet pra dhe prandaj të gjithë këta ndotës janë që neve na janë kthyer mbrapsht. Ato çka kemi krijuar ne gjatë viteve, sot neve i kemi mbrapsht pranë gotën tonë dhe ujin tonë. Dhe nëse do të konsumojmë një ujë të tillë, pra një ujë me këta ndotës, i bie që do të përdorim veshkat tona, fillon me veshkat, pastaj shkon në zemër, pastaj shkon gjak. Do të mundojmë trupin ton të bëj procese që e mundojnë atë. Sigurisht, pra domethënë ne jemi produkt natyror. Radhës tjetër në emisionin tjetër tham që shtëpia jon e vogël dhe shtëpia e jon e madhja, pra natyra. Kam përshtypjen që e kam thënë gabim sepse duhet ta konsiderojmë nëna jon. Dhe nëse do ta konsiderojmë të tillë, atëherë sigurisht që të gjithë duhet kujdesemi, pra sepse kush është ai që i kthehet nënës apo don që t'i bëj dëm nënës? Sa bukur është kur kujdesemi për atë nënën tonë të vogël, pra shtëpin tonë në shtëpi, atë që e pastrojmë ditë për ditë dhe kujdesemi. Këtë duhet të bëjmë gjithë secili prej nesh. Pra çdo njeri duhet të kujdeset minimalisht për këto ndotje që ne hedhim vend e pavend dhe si përfundim na kthehen të gjitha pra në ujin që ne konsumojmë çdo ditë. Dhe kështu gama pra numri është shumë i madh dhe jemi në 80,000 lloj kimikatësh. Fal Zotit. Shqyr e kemi zgjidhjen për sa i përket që t'i eliminojmë këto ndotës, por kjo nuk do të thotë që neve duhet konsumojmë duke konsumuar një ujë të pastër, nuk ka problem, edhe mund të hedhim çfarë tjetër. Edhe sepse unë do ta pastroj këtë ujë. Dhe mua pra, për këtë më vjen mirë që ne edhe pse e kemi zgjidhjen ti prapë rekomandon që ne të mbajmë pastër natyrën, edhe pse ty të lëverdhisë të bëhet sa më pis. Jo, në kuptimin e biznesmenit. Po, okay, ama këtu s'kemi të bëjmë Ja, sigurisht. Tani, produkti që ju keni është filtri imperial, Camelot. Një filtr që tashmë ka ndryshuar nga dizajni këtë vit, po, sepse ne, unë është pikama të kombinimin e gris me të zezë, tani është generata e pestë, po, është i gjithë material që përdoret nga bisturit e doktorëve, pra shikojmë edhe unazën e mesit, edhe bazamentin poshtë, është i gjithë material që përdoret nga bisturit e doktorëve. Ka garanci të përjetshme mos oksidimi, pra nuk ndryshket, gjatë gjithë jetës do jetë në këtë formë. Kemi thënë dhe herë tjera që shërbimi për klientat është i përfshirë gjatë gjithë kohës, pra gjatë gjithë jetës. Dhe për aksesor të mundshëm, që ka nevojë sistemi, pra Camelot i ofron falas, vetëm mjafton një telefonat që mund të na bëj klienti
për problemin që mund t'i lind familje dhe ne do shkojmë do t'i ndërrojmë të gjitha aksesorët. Pra, me këtë nën kuptojmë që sistemi do jetë gjithmonë në të njëjtën gjendje, pra në të njëjtën formë. Po për të thënë vërtetën, shumë i kushtueshëm, ëh? Kushton 1560 euro, e ka vlerën, ama është i sponsorizuar nga Komuniteti Evropian, i shkon falas të gjithëve, nuk paguhet nga ana e konsumatorit, thjesht nënshkruhet një kontratë me organizatën Camelot dhe e kanë në përdorim këtë sistem. Atë çfarë paguajnë është vetëm filtri i brendshëm. Vetëm filtri i cili ndryshohet rreth një herë në vit. Po. Dhe pra themi 10 ml ujë ose një vit përdorim cili do ndodhi pari. Pra i bie diku 32 litra në ditë që duhet përdorim dhe është llogaritur deri për një familje deri në 6-7 persona të jetë më së mjaftueshëm për konsum. Pra për të pirë, për të gatuar, për çaj, për kafe, për lash, për lar. Një llogari me perimet. Çmimin i bie rreth 50 cent. Pra 700 lekë të vjetra ose 70 lekë të reja, pra, dhe kemi me 700 lekë të vjetra kemi një fabrikë në familje që na garanton ujë të shëndetshëm, ujë të pastër, ujë të bollshëm për të pirë, për të gatuar, për çaj, për kafe, për gjithë. Pra ti njerëza praktikisht ky është aksesori më i shtrenjtë që keni në shtëpi për momentin, 1500 euro, se besoj se ke lavatriçën ose televizorin më të shtrenjtë. Më i shtrenjtë, më i shtrenjtë mbase mund mos jetë, sepse dëshirat nuk kanë. Në jetën time është aq i shtrenjtë. Këtë doja të thoja. Pra dëshirat nuk kanë cosur, mund të blejmë gjëra që kushtojnë nga 100 mijë euro dhe mund të jetë domethënë kaq e vogël, sepse edhe diamantet mund patjetër një vlerë shumë të madhe. Pa. Ama për nga ana e rëndësisë, asnjë gjë nuk është më me vlerë se sa ky sistem familje. Mbi të gjitha kur të vjen falas. Kjo është një të përvlerësuar. Kjo është një lehtësim që i bëhet qytetarëve që mund që të kenë mundësi ta kenë të gjithë. Pra kjo është një ofertë që i ofrohet të gjithë konsumatorëve dhe të kenë mundësi ta kenë të gjithë, sepse jo të gjithë kanë mundësinë ta paguajë 1560 euro sistemi. Ndërkohë kur i shkon falas, të gjithë kanë mundësi ta kenë. Patjetër, patjetër. Në fakt është në fushatë sensibilizuese. Sigurisht, pra sepse themi më mirë 3 gram mbrojtje se sa 3 ton kur. Pra më mirë të mbrohemi se sa të kurohemi dhe kjo është një investim shumë i mirë për të mbrojtur shëndetin e konsumatorëve në mënyrë që të kemi të gëzojmë shëndet. Sigurisht se të gjithë e dim sepse nëse do të konsumonim një ujë të papastër, do të vuonim nga shumë sëmundje, do të veshkat janë ato që vuajnë të parët, më pastaj do duhet që avash do të ndalin nga funksioni të gjitha organet e tjera. Ju garantoj 100% që çdo ind i gjallë në organizmin e njeriut preardhën e ka nga uji. Pra ashtu siç fillon, foshnja ose vrefos, si mund ta quajmë, pra në barkun e nënës që fillon embrioni, pra kur fillon ai është brenda nuj në barkun e nënës dhe s'ka asnjë kontakt me organizmin e nënës. Pra jeta fillon brenda nujit dhe përqindja e kripës që gjendet brenda në barkun e nënës aty ku jeton fëmia është e njëjtë me përqindjen e kripës që gjendet në oqean. Që do thotë, pra kjo na bashkangjit ku ka filluar, pra zanafila, ku ka filluar jeta. Nëse jeta ka filluar nëpërmjet ujit të detit, si të thuash, pra është po e njëjta krip që ndodhet si në oqean, ashtu dhe në barkun e nënës, për të mbajtur embrionin 9 muaj në bark. Pra jeta fillon nga uji dhe shkon në ujë. Dhe përsëri, pra ashtu siç është edhe procesi i ujit vet, pra që avullon, kthehet në formën e ereve dhe vjen prapë në formën e shiut, pra është një proces transformimi vazhdimisht është e njëjta sasi uji që ka qenë gjithmonë mbi planet, pra ajo vazhdon të jetë dhe të ekzistojë akoma. Por në dallim me këtë tjetrën është e ngrir apo i lëngësht, kjo është punë tjetër, sepse ngroja globale e ka bërë vetën, gjithmonë e shton ujin. Janë thjesht cilësitë e ujit që transformohet, pra ashtu siç transformohet nga uji në avull, ashtu edhe transformohet nga uji në akull. Po. Kështu që janë cilësitë e tij. Vetëm mistershme që akoma edhe nuk janë zbuluar deri më sot sepse uji reagon në forma të tilla. Ne jemi shumë i informuar për ujin. A thua se propunon të kamë lotë? Marion, çfarë të veçante kanë këto filtra uji, të cilat na filtrojnë rreth 30 litra ujë në ditë dhe ne marrim ujë të pastër me të cilin përveç se mund ta pim, mund të lajmë frutat, perimet, zarzavate sepse ka ujë me bëllëk për 700 lekë të vjetër. Tani e veçanta e këtij filtri është se ky filtr të garanton 100% atë cilësi që ne themi. Pra, jo të gjithë sistemet e pastrimit të ujit e kthejnë ujin të shëndetshëm dhe të pishëm. Ama një sistem i certifikuar të garanton 100%
cilësinë e ujit që ne themi. Pra do jesh e mbrojtur, do jesh e sigurt, do jesh e garantuar për sa I përket ujit që ju konsumoni të gjithë pjesëtarët e familjes dhe ke një sistem pra që të garanton shëndet, të garanton se si të mbrohemi kashi këtyre sëmundjeve që na kanosin pra këta ndotës që na vijnë nëpërmjet ujit. Tani çfarë ndodh kur filtrohet ai uji atë se me arrat e kokosit po, me është pra filtri është I përdorur teknologjia Ultipor dhe N66 dhe me nanoteknologji. Preardhjen e ka nga korja arës kokosit. Arrat e kokosit mbillen ekskluzivisht për kamelotin në ishujt Havaj, pra ky lloj karboni është më I shtrenjti që ekziston sot për sot në botë dhe më cilësori. Po. Sigurisht që nuk duhej të kursejeni, domethënë te kjo sepse ky është rezultati që neve na ofron në Greqinë dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës që kanë vërtitur edhe në vendin tonë. Si harruam ne ti ja një dhëtistin për kamelotin kur bëm temën e arrave të kokosit. Nuk e përmendëm. Nuk na shkoi mendja që u bën edhe filtri. Po kur ju pash, po që s'ka problem neve do flasim dhe do flasim dhe do vazhdojmë ta bëjmë shumë më shpesh të pjesë, kështu që atëre tek filtri ka teknologjinë që është me nanoteknologji. Çfarë duhet të them? Kur uji kalon nëpër këtë filtër, si kalon nëpërmjet 700.000 metra shkatror tok sipërfaqe reale. Pra si të deportoj nëpërmjet një mali, atë që bën uji në natyrë që vjen I shiut, I distiluar dhe duhet kaloj nëpër shtresat shkëmbore që të filtrohet dhe të pasurohet me kriprat minerale, e bën nëpërmjet këtij filtri. Pra që dëndur është. Pra çfarë duhet të them me këtë? Që neve kriprat minerale që ka uji nuk ja heqim. Po. Pra ky është edhe certifikimi që heqim të gjithë ndotësit, cilët mbeten këtu jashtë pasi filtri ka saktësi filtrimi 0.1 mikron, ka dhe teknologjinë që është me nanoteknologji dhe në këtë formë do të na garantojë që gjatë gjithë vitit do të kemi po të njëjtën cilësi uji si ditën e parë deri ditën e fundit të vitit dhe asnjë prej këtyre llojeve të kimikateve që ne folëm pak më parë, të këtyre 80.000 lloje kimikatesh nuk do të deportojnë nga ky filtr. Pra gjatë gjithë vitit dhe asnjë lloj gjallëse mikroorganizmi patogjen etj. Sepse filtri ka saktësi filtrimi 0.1 mikron që do të thotë bakteri më I vogël që qarkullon në ujë është 0.6 mikron. Pra në këtë formë eliminon të gjithë gjallësat, të gjithë mikroorganizmat patogjen dhe kështu do të kemi pra një policë sigurimi, një fabrikë në familje që do të na garantojë ujë të pastër dhe të shëndetshëm gjatë gjithë kohës dhe gjatë gjithë vitit. Dhe të po të njëjtës cilësi. A ka datë skadence fikse pra kur flasim për harkun kohor të një viti? Pra themi 10.000 litra ujë ose një vit përdorim, pasi filtri është bën pra është me karbon aktiv si stam dhe është me indet gjallë atë kore së arës kokosit dhe I bie që është I gjallë pra të thënë dhe vepron I gjallë në filter dhe ndërkohë çdo produkt I gjallë ka një datë skadence kështu që pra themi 10.000 litra ujë ose një vit përdorim kjo nuk ka të bëj nëse kalon qoftë edhe një gotë ujë pas një viti filtri skadon sepse me gjitha të ju mos u shqetësoni sepse është vet kamelot që ju njofton nëse të filtrit tuaj I ka ardhur fundi I përfundi, I ka ardhur fundi, apo ka rritur në fazën, ja, kështu, ose si ajo kafja që ka flori aty. Dhe me një herë shfaqen të kdera juaj për të ndryshuar filtrin. Ndërkohë ju paguani vetëm filtrin, I cili kushton, ma thuaj dhe një herë, Marion? 190 euro në vit. Në vit, që do të thot rreth 700 lek të vjetër në dit, dhe ju përfitoni rreth 30 litra, ndoshta edhe më shumë, uj për një familje, që e përdor me bollëk për 5 persona. A vazhdojnë janë akoma ato vajzat që ndrojnë filtrin? Sigurisht që vazhdojnë dhe A vazhdojnë është ende ai edhe oferta që kush na gjen një ujë cilësis më të lartë Kamelot International ofron 300.000 euro. Unë jam në studime sipër, jam në studime sipër. Jam duke bërë kërkimet e mia për fituar të 300.000 euro. Nuk je vetmi. Vazhdo kërko dhe kështu do të vërtetosh edhe cilësinë e ujit. Anjeza, unë them të bashkëpunojmë bashkë, të mbledhim forca se ndoshta I fitojmë ato 300.000 euro. Po, pse jo? Kemi siguruar jetën. Mirë. Marion, do bëjmë një nga ato eksperimentet e tua për të ndalur më pas tek llojet e tjera të filtrit, sepse kemi edhe filtrin e dushit, ë. Keni parasysh edhe kur të lahemi ato poret që janë të hapura, poret e trupit nga uji I ngrohtë, dhe ato kanë nevojë. Unë nuk kënaqem me këtë sot. Për një trajtim të mirë, ujë të rrjetit dhe ujë të filtruar. Është po I njëjti ujë. Ujë të filtruar nga kamelot apo po, nga sistemi jon sigurisht. Kjo është zgjidhja. Në çuditshme si nuk më erdhi asnjë copë gurë më drejt.
Pra, nëse do të shikojmë, kripat minerale, kjo është matë si kripave minerale dhe vërteton pra forcinë e ujit dhe kripat mbetin e thatë më sakt. Dhe do të shikojmë që forcia është 120. Pa. 120, 121. Ja, e shojmë. 123. Dhe do të shikojmë edhe të tjetra. Pra është paka shumë e njëjta. Edhe të ujë filtruar, gjithashtu, pra pasi neve i kemi shtuar tek filtri edhe magnezium dhe kalium nëpërmjet filtrit nanoteknologji. Dhe shikojmë që kriprat minerale pra janë të gjitha. Ndërkohë, 125. Po, tani kemi zbuluesin e klorit. Po. Nëse pra me syt lirë, neve kurseçil nuk do të mundemi kriprat që kriprat minerale i kemi dhe me syt lirë nuk e dallojmë dot. Pra, me syt lirë nuk dallojmë dot se kush mund të jetë një ujë i pastër dhe kush mund të jetë një ujë i ndotur. Po, shumë mirë. Ama duke patur pra zbuluesin e klorit, kush do të vërtetojmë se kush është ujë i çesmës dhe kush është ujë i filtruar. Pasi pam që kriprat minerale ishin të njëjtat dhe shikojmë që po sigurt i ngatrojmë të gotat Marion, edhe ashtu mund ta gjej. Po zbuluesi i klorit gjithsesi neve do ta hedhim te 4 gotat, kështu që nuk është se ti ke bërë ndonjë hile domethënë ndonjë truk edhe jo, absolutisht asgjë. Këto teste ne ja bëjmë të gjithë klientave edhe në familje gjithmonë kurdo që shkojmë. Dhe është një provë që mund ta bëni edhe ju vetëm, mjafton të blini produktet që duhen, zbuluesin e klorit dhe një aparatur që nuk e di se ku blihet, por ata që janë të interesuar të fitojnë basti do ta blejnë. Jo, kjo është aparatura që mat vetëm kriprat minerale dhe nuk ka të bëjë fare me ndotjen e ujit. Pra nuk është se mat ndotjen e ujit. Kjo është mat vetëm forcinë e ujit që shikoj që uji është brenda parametrave. Pra kemi 4 gota me të njëjtat parametra si uji dhe kemi edhe përqindjen e klorit që ne e zbulojmë. Po. Tani, klori nuk është fort i mirë për organizmin. Pra, kur shkojmë dhe bëjmë prezantimet nëpër familjet e klientave, kur dërgojmë sistemet pra ose dërgojmë përfaqësuesit për të bërë prezantimin, bëjmë këto teste në familje. Marrim një gotë ujë nga çesma dhe shikojmë forcinë e ujit nëpërmjet macit, gjithashtu edhe klorin që gjendet brenda në ujë për të vërtetuar që ky ujë është ujë rrjeti, sepse nëse është ujë pusi, nuk është një ujë klorinuar dhe sigurisht që nuk do të marrë ngjyrë. Dhe kështu pra këto janë testet që ne bëjmë. Pastaj klor paska njëra nga ato. Pasi instalojmë sistemin, mbushim një gotë ujë nga çesma dhe shikojmë që uji merr ngjyrë, ndërkohë mbushim një gotë ujë nga filtri dhe shikojmë që uji nuk merr ngjyrë. Pra shikojmë shumë mirë që si janë bërë dy gotat dhe këtu që s'ka reaguar fare dhe kjo ndodh deri ditën e fundit të vitit pra Flori. Ne i bëjmë testet çdo klienti edhe ditën e fundit të vitit që i vërtetojmë cilësinë e ujit që ne i kemi ofruar në familje. Që të mërshme të pish ujë me aq klora një. Qëfar ndodhë sa herë ne lajmë shpërlajmë fruta perime apo gatuajmë me një ujë qesme. Po pra, edhe pim fundja. Shikojmë. Dhe e marin të gjitha produktet ushqimore, por edhe trupi vetë. Ja, imagjino të vendosun jo, duart, jo. Ja. Okej. Okay. Pra. Dhe do t'i marri të gjitha speci. Speci duket sigurisht i ngopur në ujë, po do ta provojmë limonin, pastaj limoni do të shëndej shumë më mirë. Pra, shikojmë. Po sigurisht sepse mu duk sikur speci ishte edhe më ngjyrues se lëshoi gojën e vet. Pra, e shikojmë se si përfithit nëpërmjet pra të gjithë çfarë kishte pa pastërti. Të gjithë kimikatet që kishte i përfithin produktet. Çfarë ndodh? Sa herë ne lëm më falni. Sa herë ne lajmë shpërlajmë fruta perime apo gatuaj me një ujë çesme, gjithmonë ne e dim shumë mirë dhe jemi të vetëdijshëm që frutat dhe perimet janë shpërkatura me pesticide, pra me kimikate të ndryshme. Uji na sjell me vete atë gamën e gjerë të 80,000 lloj kimikatesh që i sjell me vete vazhdimisht dhe në kontaktin e parë që bien, pra lindin substanca kancerogjene të quajtura trikalometanes dhe kloroforme që janë shumë të rrezikshme për organizmin e njeriu. Dhe kështu në këtë formë ne në gjendje të pavetëdijshme, sigurisht që do të përdorim ujin e çesmës për larë fruta perime apo për të gatuar. Dhe prandaj neve dalim këtu që të informojmë të gjithë konsumatorët se pse kanë të nevojshëm një sistem të tillë për pastrimin e ujit, jo vetëm për të pirë, por për sa i përket konsumit të jetë gjithë përfshirës. Pra të përfshi të gjithë. Dhe në fakt është mirë që
ta vendosim tek rubineti, tek çesma në kuzhinë, atë që përdorim më shpesh. Duhet të jetë nga ky sistem, sepse e përmendëm edhe më parë, që sistemi është material që përdoret nga bisturitë e doktorëve dhe kështu do të kemi garanci 100% për cilësinë e ujit që ne ofrojmë. A është kollaj montueshëm si sistem? Është shumë kollaj, madje mund ta marrim me pushime kur shkojmë vete, sepse është thjesht vetëm ky filetimi, pra hiqet sita e rubinetit. Po, hiqet sita e rubinetit dhe montohet ky mini rubineti. Sigurisht që do ta shikojmë edhe gjatë klipit pra që do të realizojmë, por që pra nëpërmjet këtij mini rubinetit bëjmë ndarjen kur duam ujin e çesmës, i japim këtij çelësit poshtë edhe uji na del këtu dhe është uji i çesmës, pra sepse këtu është rubineti, ndërsa kur e kthejmë këtë, pra ujin e kthejmë i ftohtë sepse nuk duhet përdor filtri me ujin e ftohtë, pasi prish cilësinë e filtrit, nuk duhet përdor me ujin e ngrohtë, duhet përdor gjithmonë me ujin e ftohtë. Normalisht nga ky filtr vjen ashtu siç vjen uji në natyrë, që është i freskët, sipas stinës. Jo, nëse i kalojmë ujin e ngrohtë, pra mund t'i zgjerojmë saktësinë e filtrimit të filtrit dhe pastaj mund të kaloj klori dhe substancat e tjera apo dhe mikroorganizmat. Kështu neve duhet ta mbrojmë e përdorim gjithmonë me ujin e ftohtë në mënyrë që të mbrojmë filtrin. Gjithsesi për ujin e ngrohtë kemi filtrin e dushit. Po, filtri i dushit është zgjidhur kamelot edhe këtë pjesë. Po, është përdorur enkas për këtë punë që është për ujin e ngrohtë që të lahemi sepse dhe uji i dushit është goxha i rëndësishëm. Pra në shëndetin ton dhe në organizmin ton që ne të konsumojmë, që të lajmi me ujit pastë. A ka nevojë dhe për korrent? Jo, punon pa energji, sepse filtri si që thash është me karbon aktiv. Dhe nuk ka asnjë lloj shpenzimi tjetër, kjo jo, absolutisht asgjë. Thjesht montohet pra shumë thjesht tek çesma dhe pa energji thjesht duke çuar çesmën me presionin, pra duke çuar ujin e çesmës me presion, uji filtrohet dhe del krah tjetër dhe nuk i ul as presionin madje, dhe në këtë formë pra kemi pas filtrimit kemi një ujë të pastër, të shëndetshëm dhe gjatë gjithë vitit pra po të njëjtën cilësi uji. Marion, thuhet që na intereson më shumë nga bisedat që kemi të bëjmë një filtrim të përgjithshëm, ta vendosim filtrin tek hyrja ku vjen uji tek tubacionet dhe më pas të kemi në çdo çesëm të shtëpisë ujë të filtruar. Më shpjego pak pse ne duhet ta vendosim direkt tek dalja finale e ujit, sepse, dhe jo në një sistem që të mbledh të gjitha. Sepse siç thamë edhe pak më parë, pra sistemi është i përbër nga material që përdoret nga bisturitë e doktorëve dhe pse është përdor ky material, pasi uji ka veti që gryen gjithçka. Faktori kryesor i shumë ndotësve që neve na vijnë në ujin e çesmës është edhe rrjeti. Pra, nëse neve do ta vendosim një sistem të ngjashëm, jo këtë, një të ngjashëm në hyrje kryesore, në radhë parë do duhen që të kalojnë shumë litra. Pra, neve themi 10 ml ujë ose një vit përdorim, ndërkohë një familje mund të ketë nevojshme deri në 5-600 litra, 700 litra në ditë. Ndërkohë me 700 litra në ditë, ky filtr do duhet që të ndrojë çdo 15 ditë 20 litra, si thuash. Dhe tjetra është që uji ka veti gryese, pra gryen gjithçka, duke patur parasysh se tubat që neve kemi vendosur në familje nuk janë një material i tillë. Duhet jenë të gjitha nga bisturitë e doktorëve, i bie shumë gjithçka, janë përdorur shumë e shumë tjerë dhe nuk do të garantojnë cilësinë, edhe sikur të filtrohet, pra për një rrugë kaq të shkurtër nga hyrja kryesore e familjes deri në dalje, pra nuk do të kemi një cilësi uji, nuk kemi një cilësi uji 100%. Ndërkohë ku kemi të bëjmë me organizmin dhe mirë është që të kemi një sistem për pastrinë e ujit për konsum, pra siç është sistemi Imperial Plus për të pirë, për të gatuar, për çaj, për kafe, për të lash, për lar fruta perimet, edhe filtrin e dushit gjithashtu, domethënë që është goxha i rëndësishëm edhe ai që të lavi ujin. Ne do ta vazhdojmë bisedën, Marion, privatisht do të më tregosh disa detaje tjera për sa i përket ujit në përgjithësi. Ndërkohë bashkë me teleshikuesit tashmë do të shkojmë të ndjekim reklamat. Përshëndetje, unë jam Anjeza Maja nga emisioni Në Shtëpinë Tonë. Ndërsa unë jam Floriana Galliu. Për të regjistruar në kanalin e Top Channel në YouTube, klikoni këtu. Ndërsa për të ndjekur videot më të reja të emisionit tonë, klikoni këtu.